Si që jeni bërë me dije, Instat sot ka publikuar të dhënat e fundit për prodhimin e brendshëm bruto, i cili në tremujorin e tretë të vitit rezultoi në nivelin 3.75% mbi tremujorin e tretë të vitit 2024. Rritja ishte 3.4%. Në nivel 9 mujor, rritja ekonomike për vitin 2025 ishte 3.73%, nga 3.9 që është parashikimi i qeverisë shqiptare për këtë rritje për vitin 2025. Ne jemi besim plot nga të gjithë informacionet paraprake që kemi për 2 muajt, pra për muajin tetor dhe për muajin nëntor, që në fund të vitit 2025 do të arrihet rritja 3.9%, ndonse parashikimet e institucioneve ndërkombëtare janë më të ulta se kaq. Për të shkuar më në detaj tek elementët e rritjes, sipas sektorëve, pra sipas kërkesës, situata paraqitet e ngjashme me situatën e tremujorit të kaluar. Në sektorin e bujqësisë, pyjeve dhe peshkimit ka vijuar rënja me 1.73%. Kjo rënje është ndikuar kryesisht nga niveli i çmimeve. Në sektorin e industrisë, industria nxjerrëse dhe industria përpunuese e tekstileve kanë vijuar rritjen. Në total, i gjithë sektori është ndalësuar me 4.75%, ndërsa industria nxjerrëse dhe përpunuese të tekstileve kanë qenë kontribuesit kryesor në ngadalësimin e këtij sektori. Nga ana tjetër, energjia elektrike, ushqimi dhe uji janë tre industri të cilat kanë rezultuar me rritje në terma real në tremujorin e tretë të vitit 2025 në krahasim me tremujorin e tretë të vitit 2024. Të gjithë elementët e tjerë, të gjithë sektorët e tjerë në tremujorin e tretë kanë ardhur me rritje, duke filluar nga ndërtimi, i cili është rritur me 4.75%, tregtia, transporti dhe akomodimi, një grup i cili përfshin dhe sektorin e turizmit, i cili në tremujorin e tretë ka pikun e vet, është rritur me 2.62%, informacioni dhe komunikacioni, një sektor i cili po merr gjithmonë më shumë peshë në strukturën e prodhimit të brendshëm bruto, është rritur me 10.4%, aktivitetet financiare dhe të sigurimit janë rritur me 0.65%, aktivitetet e pasurive të paluajtshme janë rritur me 10.55%, dhe administrimi publik, artet, argëtimet, aktivitetet profesionale, të gjithë janë komponentë të cilët ndonse kanë një peshë më të vogël në prodhimin e brendshëm bruto, kanë ardhur në rritje. Si kontributi kryesor ka ardhur nga administrata publike, arsimit dhe shëndetësia. Kontributi në rritjen prej 3.75% i këtij grupi është 1.68 pikë-përqindje, që do të thotë që investimet në sektorin e arsimit dhe të shëndetësisë kanë dhënë një kontribut pozitiv në zhvillimin ekonomik të vendit, por gjithashtu edhe pagat vazhdojnë të japin një kontribut pozitiv. Nga ana tjetër, kontribut pozitiv të rëndësishëm ka dhënë dhe tregtia, transporti dhe akomodimi dhe shërbimi ushqimor, është 0.62 pikë-përqindje kontributi i këtij grupi, siç thash, indikuar kryesisht nga sektorët e lidhur me turizmin. Aktivitetet e pasurive të paluajtshme gjithashtu kanë dhënë një kontribut prej 0.5 pikë-përqindje dhe ndërtimi 0.48 pikë-përqindje. Dua të ndalem në sektorin e turizmit, i cili, siç thash, ka sezonalitetin e vet në tremujorin e tretë të vitit. Rritja në sektorin e turizmit është e mbështetur nga të dhëna të tjera plotësuese, siç janë hyrja e shtetazëve të huaj, që për 11 mujorin e vitit 2025 ka arritur në 12 milion, në rritje në krahasim me 24-ën dhe sigurisht dhe me vitet përpara. Siç duket dhe nga grafiku, rritja e hyrjeve të huajve në Shqipëri ka ardhur me një rritje progresive nga viti 2021 dhe në vijim, dhe ne presim që kjo rritje të vijojë dhe më tutje. Nga ana tjetër, një tjetër tregues që flet për cilësinë e sektorit të turizmit janë net qëndrimet, të cilat janë rritur nga viti në vit, dhe për vitin 2025 niveli i një turisti i cili vjen në Shqipëri është mesatarisht 9 ditë. Si kontribut dhe si rritje në prodhimin e brendshëm bruto, akomodimi dhe sektori i lidhur me akomodimin dhe me hotelet dhe restorantet
është rritur me 16% në terma real dhe me 3,43% me 16% në terma nominal dhe me 3,43% në terma real. Të dhënat për ecurim pozitive të turizmit konfirmohen fakt edhe nga të dhënat e bilancit të pagesave. Në përgjithësi, ekonomia shqiptare është mbështetur, rritja e ekonomisë shqiptare është mbështetur nga shërbimet dhe kryesisht nga turizmi dhe nga udhëtimet në këtë 3 mujor. Në nivel 9 mujor, shërbimet kanë sjell në ekonominë shqiptare 6,5 miliard euro, duke u rritur me 14%, ndërsa shërbimet e udhëtimeve janë rritur me 14%, duke sjell 4,4 miliard euro të ardhura në ekonominë shqiptare. Në nivel 3 mujor, shërbimet janë rritur me 27%, ndërsa shërbimet e udhëtimeve kanë sjell 2,3 miliard euro. Nëse do të kalojmë në këndvështrimi i shpenzimeve, ekonomia treguesit sipas komponentëve të shpenzimeve janë pozitiv, konsumi ka vijuar të jetë me rritje, konsumi familjeve shqiptare është rritur me 1,25%, duke treguar një rritje të qëndrueshme, por një rritje e cila gjithashtu nuk ka pasur një ndikim në rritjen e çmimeve dhe në inflacionin, i cili ka vijuar të mbetet në terma të kontrolluar poshtë targetit të Bankës së Shqipërisë. Nga ana tjetër, investimet kanë vijuar të kenë një rritje të lartë, rritja për 3 mujorin e tretë të vitit ka qenë 4,78%, duke mbështetur rritje ekonomike dhe për periudhat në vijim dhe duke treguar një besim të investitorëve shqiptarë dhe të huaj në ekonominë shqiptare. Nga ana tjetër, kemi një përmirësim të pozicionit të jashtëm të ekonomisë, importet neto dhe eksportet neto janë rritur respektivisht eksportet me 12,55%, ndërsa importet me 5,47%. Kjo do të thotë që pra përmirësimi i pozicionit të jashtëm dhe rezultati pozitiv për 3 mujorin e tretë të vitit, i cili ka rezultuar me suficit prej 658 miliard eurosh, do të thotë që në Shqipëri është gjeneruar më shumë valutë sa më parë. Në nivel 9 mujor, jemi gjithashtu në suficit, rreth 50 miliard euro, suficiti në nivel 9 mujor, ndodh për herë të parë në 9 mujor, pasi në 3 mujorin e 4 të vitit kaluar, në nivelin 9 mujor, neve vijonim të ishim me një deficit. Megjithatë, sa i takon tregtisë së mallrave, deficiti i mallrave është thelluar, indikuar nga rritja, kryesisht nga rritja e importeve të energjisë dhe nga rënja e eksporteve të metaleve bazë. Ndërkohë që në total, siç e shpjegova më parë, eksportet e shërbimeve janë rritur dhe kanë dhënë një kontribut të madh pozitiv, duke i dhënë peshën kryesore në pozicionin e jashtëm të ekonomisë shqiptare, shërbimeve dhe turizmit. Sa i takon flukseve të investimeve të huaja direkte, që përafrojnë dhe interesin që investitorët e huaj kanë në vend, ato kanë ardhur në rritje, në nivel 9 mujor investimet e huaja direkte janë 1,2 miliard, duke u rritur me 51 milion euro në krahasim me vitin e kaluar. Shpërndarja e flukseve të investimeve të huaja direkte sipas sektorëve është siç është paraqitur, pesuri të paluajtshme zën 31%, ndërmjetësimi financiar zë 16%, sektori i hidrokarbureve zë 6%, energjetika 5% dhe komunikacioni 4%. Këto pra janë sektorët të cilët kanë një interes më të madh nga ana e investitorëve të huaj. Nga ana tjetër, disa të dhëna të fundit për sa i përket biznesit dhe qarkullimit, që tregojnë gjithashtu një ecuri në rritje edhe të ekonomisë së brendshme dhe të besimit të investitorëve të brendshëm, janë si më poshtë. Ne në periudhën janar-nëntor 2025, pra për 11 mujorin e vitit, kemi 19.385 biznese të reja, ose 18,2% më shumë se një vit më parë, ndërsa në nivel qarkullimi janë 160 milion lek më shumë, të cilët ose 5% më shumë qarkullim në 2025 në krahasim me 2024. Sa i takon sektorëve, ne kemi pasur në këtë 11 mujor, kemi pasur një rritje prej 47% të qarkullimit të sektorit të tregtisë,
20% rritje të qarkullimit të sektorit të shërbimeve, 16% të sektorit të prodhimit, 14% të sektorit të ndërtimit dhe 3% të sektorit të transportit. Në fund, duhet ndalem tek të dhënat e tregut të punës. Papunësia ka vijuar në rritje dhe për tremujorin e tretë të vitit 2024. Niveli i papunësisë është 8.1%, duke treguar një rënje graduale nga tremujor në tremujor. Punësimi nga ana tjetër është rritur në nivele të ulta me 69.6%, pjesëmarrja e forcës së punës është 76.5%, ndërsa paga bruto mesatare në ekonomi është 83.300 lekë, duke u rritur me 7.25% krahasuar me tremujorin e tretë të vitit 2024. Këto janë të dhënat e fundit që flasim për ekonominë, flasim për një rritje të qëndrueshme të ekonomisë, flasim për një interes të shtuar të investitorëve vendas dhe të huaj për të investuar në vend dhe siç e thash më përpara, pritshmëritë për tremujorin e 4 dhe për përfundimin e vitit janë për arritje të parashikimit të rritjes ekonomike prej 3.9%. Nga ana tjetër, pak sot është publikuar gjithashtu dhe raporti i Fondit Monetar Ndërkombëtar, i cili gjithashtu nënvizon një rritje ekonomike stabil të ekonomisë shqiptare dhe tregues makroekonomik të fortë dhe të qëndrueshëm, si risk kryesor për ekonominë jo vetëm shqiptare, por të rajonit është theksohet paqëndrueshmëria e situatës globale dhe rrisjet që mund të vinë nga kërkesa e huaj, të cilat për tremujorin e tretë të vitit nuk janë materializuar, sipas të dhënave që ne sapo analizuam. Kërkesa e huaj ka ardhur në rritje, materializuar nga rritja e eksporteve, por dhe rritja e investimeve të huaja direkte. Shumë faleminderit. Unë përpara se ta përmbyll dhe përpara se të jap fjalën për pyetje, gjithashtu dua që, duke qenë se sot është data 24 dhjetor, t'ju uroj të gjithëve festa të mbara, Krishtlindje të gëzuara dhe një vit të ri sa më të mbar në vitin 2026. Përshëndetje zonja ministre, faleminderit që na mblodhët për këtë bilanc të vitit ekonomik 2025. Në doja t'ju bëja një pyetje, me qenë Fatos Shoqoli, jam gazetar pranë televizionit ekonomik të vetmit të vendit, vetëm ekonomik televizionit s'kan. Si gazetar për ekonominë, por edhe si ekonomist, u bë gati 29 e ca, ndoshta praktikisht 30 vite, që kemi ndërruar për një bankë zhvillimi. Që nga koha kur holandezja Rabobank donte të bënte diçka me fermerët tanë, 29 e diçka nga 96-ta. Si bankë zhvillimi tek ne. Ju si arritët, pas gati 30 vitesh, ta krijoni këtë bankë zhvillimi. Dhe ju faleminderit që krijuat. Dhe pyetja e dytë, nëse realisht besoni që krahas 400 milionë eurove të këtyre 4 viteve që do të jepen kontribut për këtë bankë nga buxheti i shtetit, do të kemi kontribute edhe nga partnerë ndërkombëtar, nga bankat të tjera zhvillimi ndërkombëtar. Faleminderit. Tjera zhvillimi ndërkombëtar. Faleminderit. Shumë faleminderit për pyetjen. Sa i takon Bankës së Zhvillimit, është një iniciativë e cila tashmë është iniciativë ligjore. Ne në gjysmën e parë të vitit kaluar miratuam ligjin për krijimin e Bankës së Zhvillimit, ka qenë një ide e hershme, juve e thatë, për të ndërtuar një institucion të tillë. Institucioni po ndërtohet, është regjistruar dhe në vitin 2026 do të fillojë operativitetin e tij. Është ndërtuar në bashkëpunim me Kasa Depoziti e Prestiti, që është një bankë me një traditë më shumë se 100 vjeçare që operon në Itali. Modeli i parashikuar dhe në ligj në fakt është një model i cili është shumë i ngjashëm me atë të Kasa Depoziti e Prestiti. Dhe është instrument i cili në këtë moment të ekonomisë shqiptare është jashtëzakonisht i nevojshëm, duke qenë se ne kemi përpara integrimin evropian, kemi përpara sfida të cilat kërkojnë investime dhe kërkojnë akses në financë të shtuar për sektorin privat shqiptar, ndaj dhe besojmë fort që nëpërmjet
operimit të Bankës së Zhvillimit, ne do të mbështesim modernizimin e sektorit privat, duke i dhënë mundësi sektorit privat që të ketë akses në financë me kosto të reduktuara, sigurisht në bashkëpunim me sektorin bankar ekzistues. Banka është menduar që të jetë një bankë e cila është një bankë shumice në thonjza, pra wholesale, nuk është menduar që të jetë një bankë që të jap kredi direkte ndaj privatit, dhe në rastet kur do të jap kredi direkte ndaj privatit, do të jetë në bashkëpunim me bankat të tjera si një konglomerat bankash që do të financojnë projekte madhore. Është instrument i cili do të vijojë edhe në strukturimin e tij do të vijojë të monitorohet nga Kasa Depoziti e Prestiti, do të vijojë një bashkëpunim me këtë institucion, ndërkohë që ka institucione të tjera ndërkombëtare, si për shembull Banka e Investimeve të Francës, e cila gjithashtu do të bashkëpunojë me Bankën e Zhvillimit të Shqipërisë, duke e ndihmuar në sektor të veçantë, kryesisht në monitorimin e riskut. Struktura e bankës parashikon një sistem qeverisës të mirë, të fortë dhe të qëndrueshëm, e cila garanton që në një vendimarrje të pandikuar nga politika, të pavarur dhe drejtuar drejt zhvillimit ekonomik, por edhe drejt përfitimeve dhe fitimit të bankës. Faleminderit. Zonja Ministre Marinela nga Top Channel. Në raportin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, një koment gjithashtu jepet edhe për marrëveshjen e paqes fiskale, teksa theksohet se rrezikon qëndrueshmërinë fiskale. Mund ta kemi edhe një koment nga ana juaj, si e vlerësoni? Unë me kam lexuar me shumë vëmendje raportin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, sa i takon paqes fiskale, ne besojmë fort që është një paketë e cila në momentin që ndodhet ekonomia shqiptare është tejet e rëndësishëm, pasi është e rëndësishme që të ndërtohet një marrëdhënie besimi ndërmjet institucioneve publike dhe biznesit, nga njëra anë. Është e rëndësishme që biznesi të ketë parashikueshmëri për pagesat që do të kryej pranë buxhetit të shtetit, po dhe buxheti i shtetit ketë parashikueshmëri për të ardhurat që do të gjenerojë nga biznesi në një komponent. Sa i takon komponentit të kaluarës, pra komponenti i parë është kontrata që bizneset do të lidhin me tatimet, një kontratë tërësisht vullnetare, pasi paketa e paqes fiskale në tërësi është vullnetare, nuk detyron askënd të hyjë në marrëveshje. Komponenti dytë lidhet me të kaluarën, është e rëndësishme që bizneset në këtë moment në të cilin duhet të kryejnë investime, në të cilin riskjet për konkurrueshmërinë, duke qenë se ne do të hymë në tregun e përbashkët evropian, janë të larta, është e rëndësishme që të hynë me një situatë financiare të qetë dhe pa ngarkesa nga e kaluara. Kjo është arsyeja pse ne menduam që është pikërisht ky momenti për të sjellë paqen fiskale, për të garantuar pikërisht këtë, që bizneset mund të ndërmarrin hapa të mëtejshme investimi, modernizimi, të përqendrohen në rritjen e produktivitetit të tyre dhe rritjen e konkurrueshmërisë me tregun e përbashkët evropian dhe të jenë të lehtësuar nga e kaluara. Nuk besoj që paketa paqja fiskale e rrezikon qëndrueshmërinë fiskale, pasi të gjithë parashikimet janë për një performancë pozitive të ekonomisë në vitin e ardhshëm dhe një performancë pozitive të ardhurave në vitin e ardhshëm. Mos harrojmë që Ministria e Financave ka publikuar dhe dokumentin e strategjisë afatmesëm të ardhurave, i cili është në linjë me të gjithë politikat tatimore të Bashkimit Evropian, dhe rruga jonë është drejt adaptimit të politikave tatimore të Bashkimit Evropian. Nuk shoh komponent të cënimit të qëndrueshmërisë fiskale dhe ne kemi treguar që në vitet e fundit kemi pasur një fokus të veçantë në pikërisht në stabilitetin financiar dhe makroekonomik të vendit, me fokus kryesor qëndrueshmërinë fiskale dhe këto nuk janë fjalë, shifrat e tregojnë fare mirë këtë. Zonja Ministre, përshëndetje, Eriola Jata, News 24. Në fakt është folur shpesh për një reformë të re të pensioneve. A do të jetë gati ajo në vitin 2026 dhe nga informacionet që ju keni, çfarë do të ndodhë konkretisht me këtë reformë? Faleminderit.
Shumë faleminderit për pyetjet. Pensionet janë një shtyllë e rëndësishme e Ministrisë së Ekonomisë dhe Inovacionit, janë një fushë në të cilën ne prej 2 viteve tashmë po punojmë me qëllim që të analizojmë të dhënat, të analizojmë trendet më të fundit, të analizojmë parashikimet për në një periudhë afatgjatë, kur flitet për pensionet, flitet për parashikime që lidhen me 20, 30, 50 vitet e ardhshme, dhe kjo është arsyeja pse paketa e reformimit të pensioneve nuk është ende gati. Për ne prioritet në këtë periudhë të parë të qeverisjes së këtij mandatit 4 ishte rritja e ardhurave pensionale, dhe është një element të cilët ne e garantuam me buxhetin e miratuar dhe me buxhetin e fatmesën të miratuar, dhe me buxhetin e vitit 2026. Nga ana tjetër, për sa i përket elementeve strukturor të reformës së pensioneve, ne jemi akoma në diskutim. Sigurisht jemi duke diskutuar me ekspertë ndërkombëtar, po bashkëpunojmë me Bankën Botërore me qëllim që të dalim me një rezultat i cili është dhe i dobishëm dhe i qëndrueshëm në afatgjatë. Nuk mund t'ju jap detaje në këtë moment, por pa diskutim që gjatë vitit 2026 ne do të jemi gati për të paraqitur ndërhyrjet që do të bëjmë në skemën e pensioneve. Përshëndetje, Eliza Gjediku nga Report Televizion. Meqense kjo është konferenca e fundit për vitin 2025, një pyetje kam për ekonominë e 2026-s. Sa e mbar parashikohet që të jetë? Unë besoj fort që ekonomia në vitin 2026 do të vijojë të ruaj trendet rritëse sipas parashikimeve të qeverisë të Ministrisë së Financave. Të gjithë sinjalet janë që do të vijojmë të kemi një ecuri të mirë të atyre sektorëve që kanë pasur një ecuri të mirë gjatë vitit 2025, siç thash, shërbimet do të vijojnë të kenë një performancë pozitive, kërkesa e huaj do të vijojë të japi një kontribut pozitiv në rritjen ekonomike, investimet sipas parashikimeve të buxhetit të vitit 2026 do të vijojnë të jenë në nivele të larta, pra do të vijojë të ketë një stimul fiskal të lartë. Ne në vitin 2026 kemi parashikuar një rritje të pagave që lidhet ngushtë me rritjen e konsumit, pra dhe konsumin e presim që të jetë në rritje në vitin 2026. Nuk shoh asnjë për të dhënat që ne kemi në dispozicion, nuk shoh asnjë element pasigurie për vitin 2026. Të gjithë masat janë marrë me qëllim që të kemi një vijim të rritjes ekonomike. Nga ana tjetër, siç është theksuar thash dhe në raportin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, kemi e vetmja pasiguri mund të lidhet me kërkesën e jashtme dhe situata gjeopolitike, të cilat nuk janë në dorë të politikave tona e qeverisëse, por gjithsesi dhe në atë drejtim riskjet janë të moderuara. Pra besoj fort që do të vijojmë të mbetemi në një trajektore të rritje dhe në linjë me parashikimet për një rritje në marzhin e 3.7 deri në 4%.